ose dhe personi tjetër që neve patëm në transmitim live në Euronews që kishte gati 4 ditë që kërkonte vetëm të dinte nëse motra e tij trupin e kishte aty apo çka kishte ndodhur. Ishte momenti kur neve po bënim gati dronin që ta ndihmonim. Edhe përkthyesi më thotë që vetëm do që ta shohi trupin e motrës. Nuk ka shpresa që mund të jetë gjallë, sepse nëse do ishte gjallë, po thjesht donte një varr për të. Donte të shikonte trupin dhe pastaj do ishte pak më i qetë sepse do mendonte se ku do i bënte varrin dhe më, që të kishte një vend ku mund të mund ta qante, si themi ne, në Shqipëri.